Mirëmëngjes njerëz, si sa, sa dola me pu i kofe, ku më thirrin që thonë të lagjes re, te kjo udha te agjencia drejt, këto ku i shif një këtë udhën ku vend drejt, i bëjmë thirrje të ujësjellësit, që kjo puseta që thonë ka shpërthy i pishëm, i kanë prejt tollcet e dalë që 3 ditë, do me thonë, si pas banorëve si më thirrën që tash në për këtë sabajt, që 3 ditë e kanë njoftu ujësjellësin. Jo jena pushim sot, jena pushim nesër, jena që kjo ujë i pishëm, këtë që kjo zonë që këna pa ujë, s'pjerë kështë se jena pa ujë, na e di edhe derdhet ujë këto, pse? Se janë punëtorë të fjetë gjumë, ha, ha, ha. Po mu duhet me më me bo video dhe me ardhë ju minëri që të sene, po su vend tërë për por dhe mu urre bre, faqja zjesë, shif tjetë që shikajnë mrena, pash Zotin e madh, shif, shif gjithë i ka bo, shif. Shif më i ka prejsh edhe sahatin e dritave me afajt në burg këta që tash, se i thonë ke prejsh sahatin. Po që, telat këne këtë, i ka bo hakaret, i është bo më zë ma keq, më zë ma keq, Zoti e boft mirë me ju, se shi, shife gjithë këta. Na rrej pa ujë, s'ka ujë, që ujë. A e bini mrapa që të jeni mësot me më përgju veç mu është, aj? Me dalë me bo një video me nëjtë sene të ujnë, edhe një puset, një kapak gjenja që se puset, ose e ka fush këtë, e ka pordh në ta këtë. Kërë se su vend murë, su vend.